Aktualisht është i vetmi politikan nga Shkodra pjesë e politikës që 30 vite më parë ndolloj së bashku me nxënësit e shkollës së mesme Jordan Misja në protestën e 2 prillit 1991. Barspahia kujton atë ditë si një ngjarje shumë emocionale, e cila nisi si një protestë paqësore që degeneroi në dhunën e policisë dhe me një epilog tragjik me 4 të vrarë dhe 10 të plagosur. Në mënyrë paqësore u drejtuam rrugëve të qytetit në drejtim të gjimnazit tjetër 28 nëndori këtu pranë sheshit 2 prilli, u bashkum me studentët e gjimnazit 28 nëndori dhe të gjithë bashkë kemi ardhë në këtë shesh, jemi ullur në këtë shesh, në këtë shesh në të cilin në moment kanë zbarkuar forcat të shumta të policisë dhe të ndërhyrjes shpejt në asaj kohe, u sulmuan me një egërsi të pashoq, me një dhunë barbare, do thoja, jo me shkopi gome, po me shkopi lopatash. Ka qenë një reagim emocionues, për hirë së vërtetës, i cili pastaj përfundoi, si që tani më dihet, me një dhunë barbare nga ana e strukturave të sigurimit shtetit dhe të policisë sa asaj kohe, me vrasjen e 4 djemve të ri të qytetit tonë dhe me plagosen e mbi 100 të tjerve. Vazhdon të mbetit kjo ngjarje si referim mbi domosdoshmërinë dhe luftën jashtëzakonshme për lirinë dhe të drejtat e tyre, shprehet Spahia sot pas 30 viteve. Është një thirrje e fortë për shkodranët dhe për gjithë shqiptarët që të ngrihen sa herë shohin të prekura, të cënuara të drejtat dhe liritë e tyre. Asgjë më mirë se shembulli i këtyre 4 martirëve, i këtyre 4 djemve të ri të Shkodrës, nuk thret për koshiencë qytetare, nuk thret për përgjegjshmëri qytetare, dhe sot do të thoja se është më aktuale se kur shembulli i tyre, sakrifica e tyre, heroizmi i tyre. Barspahia në vitin 1991 ka qenë student i vitit parë në shkollën e mesme Jordan Misja të Shkodrës, ndërsa aktualisht është kandidat për deputet i Partisë Demokratike në qarkun Shkodër. Ai shpreh se zëri dëshmorëve të demokracisë vazhdon të jehojë si thirrje që të ngrihemi kundër së keqes.